Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Do habiteni kur të mëzdoni që farin ndos trupit kur konsumoni spets djekës, ja përfitime që do të keni. Keni më pak gjasta që të bëhen një obet. Stodime të regojnë se ju mund të rrisë një aftësin për të djegur dhjamin, dhe për të ullur o rekstin duke ngrën speca djegës. Mund të zvogëloni ulqërat Eksisto një keshkuptimi zakonë shumë që ushqimet pikante kanë tendenësën të shkaktojnë ulqëra në stomak, por e vërteta është krete kundërta. Studimet kanë të reguar se ka pseicina vret baktere dhe largon infekcionet duke së vogëlluar inflamacionin e stomaku tuaj, Mund të parëndaloni infekcionet të ndryshme. Bota ka përdorur erza dhe barishte si një mjet për të ruajtur ushqimin që nga filimi i kohës. Si do qoftë, ajo që shumë njërës nuk dinë, është se studimet kanë zbuluar shumë veti antimikrobialet e kspecat djegës. Për shkak të kësaj, egziston një larmi infekcionës që mund të parandalohen nga speca djegës si që janë grykët, prishe bakteriale e dhëmbëve dhe infekcionet e sinustit. Mund të luftoni dhimbjet e shkaktuara nga migrena. Një nga mënyrat për të përfituar nga këto speca është duke përdorur kunder dhimbjeve të migrenës dhe të kokës dhe është jashtë zakonisht i fuqishëm. Jeni në gjëndje të luftoni diabetin. është provuar shkencerisht që kapsa i tsin është në gjëndje të ull nivelin e glukozës në gjak duke rritur nivelin e insulinës. Për këtë arsye, speci lufton diabetin. Mund të shpotoni nga hipertensioni. Studimet bikafshë të regojnë se ky përbërës mund të qëtësoj e në të gjakut, të ullë presionin e gjakut dhe madje, të ndimoj të gjitha ta të cilët vuen nga hipertensioni. Mund të shblokoni hundën. Kapsa i cina është komponenti që je paromen pikante të specit dhe hullum ti me se mund të përdoret si një spraj hundësh për të shblokuar ato ose për të shëruar kolën dhe problemet të tjera të stinusit. Jeni në gjëndje të zvogëloni inflamacionin e stomakut. Për fatë të mirë, studimet kanë të reguar se kapsaicina mund të përdoret si një e lach anti-inflamator që mund të zvogëloj inflamacionin e stomakut. Mund të përdoj një si krem për artritin reumatoid. Nëse përjetoni dhimbje në nyje, studime të regojnë se mund të aplikoni, ka për të lehtësuar gjëndjen, mund të parendaloni klamidjan. Studime të regojnë se ka mund të kontrolloj dhe të eliminoj rritin klamidjale në qeliza, duke shmangur për hapin e sëmundjes. mundjes. Speci djegës është një mrekulli për organismin, Këto janë të mira që stilë. Speci djegës përdoret në mjekësin moderne në rend të parë për zbutjen e dhimbjeve të pacientëve që vuajnë nga artriti dhe diabeti. Speci është imbushë me vitaminë C e cila mbron nga infekcionet. Gjithashtu të speci gjendet në stasti të më dha, vitamina E të cilës i atribohet edhe vetia afrodizjake që ka të bëj me përmjërstimin e funksioneve të ndryshme trupore. Por, për të shies pikante, speci ka edhe njësër funksiones terapeutike të cilat, jo të gjithë i njohim. Mbronës zemrën tuaj Speca djegës mbrojnë nga sëmundjet kardiovaskulare, zvogëlojnë në rezikun e sulmit në zemër dhe goditit në tru, dhe reduktojnë dikim negativ të kolesterolit të keq. Ull presionin e gjakut është provuar shkencërisht të specat djegës, ulin presionin e gjakut dhe relaxton e në të gjakut. Ka veti anti-inflamatore Speci ka veti anti-inflamatore madje rekomandohet në rastet e kolës, a i lehtëson edhe dhimbje reumatizmale, Për këtë mjafton, zbutja e ti për një farë kohë në sasi alkoli dhe aplikimi në vëndin e dhimbjes. Ndimon në humbje peshe, përveç kësaj ushqimi me erza të qonë në një reduktim të peshës trupore. Shia pikante e specit i detyrohet kapsa i cines, e cila gjithashtu favorizon tretjen, dimon trupin të djek më shumë kalori Qliron nga zemërimi, ushqimet pikante stimulojnë prodhimin e serotoninës, një hormonit cili bërë njërështit të ndjehen mirë, prandaj është e dobishme në luftimin e depresionit. Speci nuk këshilohet të konsumohet nga ta që vuajnë, nga patologjisti si ulqëra, gastro, enteritet, cistet, hepatitet, hemoroidet e të tjerë, Për fëmijët në 12 djetë vjeqë, konsumi duhet të jeti kufizuar, pas të aparati tyre tretës është delikat. Gjise për të shmangur shqetësimet në sasit të kufizuar duhet të përdoret edhe nga gratë shtatë dhe ato që ushqenjë fëmijët me gji. Këto janë 5 efektet e speci djekës. Speci djegës është ari i kuqit avolinës dhe është një mrekulli për organizmin. Disa i mbajnë largë, ndërsa disa nuk bëjndot, pas specat e kuqë djegës në regjimin e tyre ushqimor. Ajo që e bënë specin djegës kaqë të veçantë, është kapsaicina, enzima kryesore e specit të kuqë, që e je jep jo vetëm shien karakteristike, por edhe aftëstinë, që edhe një grimë të vogël të të përvëlloj. Kjo është arsyeja pse speci i kuq djegës është përdorur në mjekësinë tradicionale dhe pastruese. Por cilat janë tamam përfitimet e speci të kuq djegës? Përshpejton metabolizmin, për shkak se kapsaicina rrit temperaturën e trupit, që do të thotë se dish një më shumë kalori, speci i kuq mund të nxjisë metabolizmin, ndihmon kundër dhimbjeve. Disa kërkime kanë vërtetuar se kapsa i cina ndihmon kundër dhimbjeve për shkak se redukton të quajturën substancë për një kimikati rëndësishëm për transmitimin e dhimbjes. Nëse përdorni një kreme kapsa i cina, në filim do të keni pak dhimbje dhe irritim, por më vonë do të ndjeni më mirë. Përmbajnë shumë antioksidant. Antioksidantët ato substanca që parendalojnë ose zvogëlojnë dëmtimet e qelizave të shkaktuara nga radikalet e lira, gjenden me shumic të ekspecat e kuqë djegës. Ato parendalojnë oksidimin ose dëmtimin e shkaktuar nga radikalet e lira, Sidomos në lidhe me kolesterolin dhe trigliceridet, mund të përmirësojnë qarkullimin e gjakut, kapsaicina ka dhënë prova të redukton kolesterolin dhe trigliceridet dhe ndimon që qëlliza të mos në gjitën me njëra tjetërën dhe të formojnë pikstje. Të gjithë këta faktor promovojnë qarkullimin e shëndetëshëm të gjakut a kanë speca djegës efekte ansore negative, produktet pikante duke përfshirë këtu edhe specat e kush djegës nuk janë për këdo. Nëse keni probleme, me djegjen e stomaku dhe urthin, pas një hanë një spec të kush djegës, duhet të bërë një kujdes me sasin. Ushtimet pikante si speci djegës gjithashtu, i ritoj në zorë të tuajat duke shkaktuar edhe diare. Ku mund të përdorni specin djegës në salca, në pula të pjekura, në supra e të tjerë? Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Falemin deri që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.